Ndotja në brigje dhe urat e lumenjve është një problem që ka mbetur ende pas zgjidhje në vendin tonë. Tashmë kompetencat për të kryer inspektime i ka marrë Ministria e Brendshme, dhe për këtë vetë Ministri Sandër Leshaj zgjodhi të shkojë deri në burimet e lumit Erzen. Ai tha se papërgjegjshmëria e njerëzve ka qenë shkaku kryesor i ndotjes. Tashi këtu ku jemi, në kjo ujë pihet. Nësa po shkojmë në Shijak, kjo ujë është helë. Dhe sepse shndrohet nga ujë kristal në helë në Shijak, ne e kuptojmë vetë gjithë sepse. Nuk e bën Zoti këtë, kur pa bëjmë ne? Dhe e bëjmë ne sepse sillemi si të papërgjegjshëm me burimet tona jetike. Ujrat e zeza i hedhim këtu. Edhe e nxim lumin hap pas hapi derisa kur mbrin në rrushull është një bombë. Kjo situatë paraqitet të jetë jo vetëm në lumin Erzen, por edhe në një pjesë të madhe të lumenjve të tjerë të vendit. Po njëta gjë ndodh në Velipoj, po njëta gjë ndodh në Lezhë, në Shëngjin, në Durrës, në Seman, në Vlorë, në Vjosa e Djegëra. Po arritëm të bëjmë të lumë si model, që është më i vogël, më i thjeshtë. Lezën mund të themi do të hyjmë lumi të Shkumbinit, apo Devolli, Semani, Sumi, e më radhë. Në aksionin për heqjen e mbeturinave si dhe hetimin e ndotësve janë përfshirë punojësit e IKMT-s, si dhe forca policore nga RNA dhe FNSH.